Jemi krejt në fund të emisionit, por do të marrim një vlerësim për kujtazim me këto masat ose kërkesat e Aleksandër Vučićit dhe do të lidhemi drejt për drejt me njësin çështje të sigurisë, zotin Arben Dashevci. Përshëndetje zoti Dashevci. Mirë se u gjej, përshëndetje i nderuar. Faleminderit shumë për kohën. Si pat të këto kërkesat të Vučićit, normalisht patë një kundërpërgjigje ose një përgjigje të kryekuvendarit Konjuza, por si i pa, ta them, njësi çështje të sigurisë. A mund të vinë deri tek ato sinjale pra që mund të prej këtë çështje sigurisë? Pa dyshim se i pash ato live kur foli ai presidenti asaj republike dhe para prakisht unë mendoj që kur ta ndëgjosh ti live atë dhe është pak sa më ndryshe kur ti lexosh pastaj ato kërkesa, sepse aty ju paraqit ke më pari edhe një lloj urdhri, pastaj viktimizimi, pastaj një lloj trysnie në bashkësinë ndërkombëtare, ishin disa kërkesa shumë të çuditshme sipas mendimit tim, sepse të japësh urdhër ti që të largohen të gjitha personeli nga instancat e sigurisë, organit akuzës ose gjyqësisë, dhe pastaj ti të urdhërosh që të kthehen në institucione, kjo është paksa logjike, paksa krejt alogjike për mua, ose si pas asaj që i kam analizuar, sepse vetë urdhërove dhe pastaj prap po kërkon që të kthehesh nga e para. Unë mendoj që ato 7 pika kanë qenë në vetëm zhvendostje ti e vëmendjes, ka qenë një puro propagandë që nuk do të thotë në asnjë mënyrë që edhe nesër ose pas nesër ta bëjnë ndonjë kërkesë tjetër, gjithmonë ta mbaj këtë vend ose këtë Ballkanin në agendë të sigurisë, gjithmonë që të persekutoj diçka, kishte të kinë se njerëzit tu po persekutojnë, sikur pyetjet e tjera, sikur vizita e Vulinit në Sankt Petersburg dhe deklarata e Lavrovit, krejt kjo është ajo lufta hibride që ne po e përjetojmë, po e përjeton edhe Evropa, bota mbarë, por fatmirësisht që situata e sigurisë në Republikën e Kosovës është e qetë dhe sa i përket kësaj këtyre 7 pyetjeve të ti ose 7 kërkesave të ti decidive si pas ti, nuk do të luajnë diçka rol të madhë në aspektin e sigurisë në Republikën e Kosovës, apo nuk do të ndikojnë diçka në keqësimin e skajshëm të situatës, për posë se asaj që kemi pasur ditët ose muajt e kaluar, tentim tensionimi ose tentim që ta mbash ti atë agendën tënde të sigurisë në një vend ku e gjithçka po synohet të shkohet nga normalja, dhe këtu e kam vetëm në aspektin e sigurisë, sepse po shkohet nga normalja. Ky është realiteti që po e jetojnë këtë qytet dhe po veproj, ky është realiteti që po e prek dhe po e shoh, as më shumë dhe as më pak se kaq. A mund të kenë ndikim tek faktorin ndërkombëtar, pra kjo çështje ose këto kërkesa të Vučićit ka shi më pastaj çështjes së Kosovës? Ajo që ka i takon tash domenit, gjithmonë si pas vendimit tim, domenit diplomatik dhe politik të Republikës Kosovës, është që duhet të aktivizohen sa ma shumë tash në aspektin diplomatik ose politik që të bëhet kjo trysni, sepse kjo trysni do të bëhet, sepse ndërkombëtarët këtë din më së mirti, sepse këtu na vëzhgojnë dhe janë shumë e shumë ambasada dhe përfaqësi edhe BE-s në Kosovë, ata e din mirë që policët e kanë shuar vetë uniformën e kanë ndeshur me urdhër të këtij presidenti, dhe unë mendoj që ajo çaqja diplomatike ka qenë e suksesshme e bashkisë ndërkombëtare. Janë dy faktet patjetërsueshme që kisha dëshiru shumë me t'i cek, vizita e CIA-s dhe para prakisht ke shumë e qartë, por edhe deklarata e ambasadorit Hill, që unë kam respekt të jashtëzakonshëm për atë njeri, sepse e din Ballkanin gishta, ka qenë këtu në vitet të 90-ta, i din vendet e Republikës Kosovës, e din mentalitetin tonë, dhe a i tha se kush e ka për destabilizimin ose për gjetësit për Vojskën duhet të jenë në gjyqësi, që do të thotë shumë në aspektin diplomatik, sepse shumë trysni ka në aspektin diplomatik ose në aspektin prapa perdeve, që ne nuk i shohim aspekti publik, ne i pamë sot edhe deklaratat e Bashkimit Evropian për integrimin e tyre ose për mbajtjen zgjedhjeve. Zgjedhjet dihet se kur janë Republikën e Kosovës,
Tash jemi ne në domenin e zgjedhjeve, kanë vetëm edhe pak sa muaj dhe çdo integrim i serbëve lokal në institucionet e Republikës Kosovës është i mirë se ardhun, sepse sipas meja aty ka filluar integrimi. Integrimi i tyre më së miri është parë kur na u vllokuan disa pjesë të Republikës Kosovës dhe patën zero për kraje establishmenti i politik atje, sepse ata njerëz me maska qëndronin edhe para policëve të Serbisë atje, do me thonë që e kam... Po,